Era mal fez o LOL, a shumidosh nga publiku shqiptar, para këngët dhe personalitetin e ti miqësor. Edhe pse në kohë pandemie dhe shumë njerëz janë prekur ekonomikisht nga mbyllja, si shkak i masave anti-Covid, kjo nuk ka ndikuar si duket te Ere Mal Fejzullahu. Subscribe kanalin Shqipfy që të silet reate fundet nga show Bizi Vendor. Ermal Fejzullahu përmes disa fotove në Instagram ka bërë të ditur se ka blerë një veturë të re, super luksoze. Ermal Fejzullahu është njëri ndër këngëtarët më të dashur të skenës muzikore dhe një nga më pozitivët. Por, gjithashtu njihet edhe për jetën luksoze që bën. Për shëndetën e bishën time të re, ka shkruar ai në mbishkrimin e fotove.